Banor të Kulcyrës kanë protestuar sërish kundër projektit të rehabilitimit të qendrës së qytetit, që prek 27 objekte biznesi disa kaqe, të cilat duhet të shemben dhe hapësira të kthehet në lulishte. Bizneset e vetë punësuara gjenden para shifrës së ullët të vlerësimit të objekteve dhe të ardhme së tyre si të papun. Protestuesit u shprehën se një pjesë e mirë e qytetarve nuk janë bashkuar protestës sepse u kanë bërë presion për largim nga puna të familjarve të tyre të punësuar në bashki. U ka bërë presion kryetari i bashkisë të gjithë të punësuarat janë dalë, nuk vinë dot këtu. Ka bërë dërmend që neve ta na sfarrosi. Ne edhe kemi prona tona. Të gjithë këta pronar që janë këtu që do ai të shkatrojë, janë të gjithë me certifikat. Investive qeverisë, drejtin dorna kjo afer korruptive, edhe na neve kemi nevojë për punësim, jo për shpronësim. Në 60 biznese që janë këtu, 30 i nxjerr për jashtë. Ku do vënë? Çfarë do bëjmë? Jo, ne do pijetojmë dhe do ftesim këtu. Protesta e banorëve të Kulcyrës ka gjetur edhe mbështetjen e opozitës. Ish deputeti i qarkut të Gjirokastrës, Tritan Shehu, inkurajoi banorët që të rezistojnë në kundërshtitë tyre dhe të fitojnë të drejtat. Ne jemi deputetë të popullit, jemi deputetë të gjithëve atyre të cilët kanë probleme dhe po ballafaqohen me këtë arrogancë qeverisë, mohim të drejtat njeriu. Me këtë shkatrim të pronave, mendojnë vetëm se si të përfitojnë, të nxjerrin fitime, të krijojnë projekte fantazm në kulisë të njerëzve. Ju e pa shnollin asirin, ju e pa çfarë projekti ishte ai, ju e pa çfarë shumë gjigande ishin atje, por jo për banorët. Nga ana tjetër, këshilltarët e Këshillit Bashkiak të Kulcyrës kanë firmosur sot një peticion drejtuar kryeministrit Edi Rama, ku kërkojnë anullimin e projektit të rijetëzimit të pedonaleve dhe hapësirave rekreative në sheshin qendror Kulcyr, ndërsa protestat e banorve pritet të vijojnë edhe gjatë javës së ardhshme.